Po edhe e marr nga ty që shef, më shef vetëm në ëndra, e komenton realitet, nuk është se ti shef realitetit, se ti vlla, unë pa ta, unë ta them, loja jote, loja jote plak, shiko, loja jote është gjumi, beso. Kaq, nuk je i përfshirë plako, nis një debat, nis ke nisur nisma sa të duash tu, as nuk nuk t'i ka marrë referent askush. Që nga fakti që ti ngre zërin e kështu ti kërkon të mbulosh pasiguritë. Nuk kam fare unë pasiguri vlla, unë kështu e kam tonin e zërit ça të bëj unë. Kështu e kam tonin, se me tipa si ty për shembull, duhet ta ngre zërin sepse je në gjumë e të të zgjoj. Je shumë lojtar i dobët. Okej, bravo. Më vjen shumë keq. Bravo. Kam prit shumë më shumë nga ti. Po lë ti, s'kam nevojë ça të presësh ti. Po as unë s'kam nevojë të më zgjosh. Hec basta hec, se ti e di impaktin që që unë unë jam si jam, e di ti shumë bukur. Fare. E di se ma përmend edhe këtu, po hajt. Po fare më se di impaktin. Ah, big basta, big basta, po s'po del dot aty ku do ti. Ça impakti di unë, o Andrea. Nuk po del dot ku do ti, jo. O Andrea. Nuk po del dot ku do ti, po e di unë ku do dalësh ti, po s'ta jap atë lloj mundësie. Ato vlerat që ti përpiqesh ashtu, asnjë vlerë, asnjë gjë nuk e ke tregu këtu. Më vjen keq. Okej. Por jo. Në rregull. A po, je punëtor, i bo ato punët e gjonat, bravo të qoftë. Ça duhet të bëj? Duhet të flej gjumë, tregoj vlera. Më jep një këshillë, ça? Çfarë duhet të bëj? As edhe i këshillë nuk. Okej. Po se s'ke për vete. Po ta dhash unë ty atë këshillën, do ta jap. S'ke për vete big basta. Thuaj faleminderit Andrea që po flet me mua, se ti nuk ke guxim për kokën time, nuk ta them, more për Zotin, nuk ta them për inat, po nuk ke guxim të merresh me një tjetër, sepse Thua, të kam këtë se me këtë nuk kam shumë muhabet, me të tjerët i kam bërë çuna xhaje, çuna dajësh, e merresh me ata. Si i kam bërë çuna Po jo, po kështu, në thonjza. Mu s'ngelet teatri me u mor Nuri me mua dhe unë me Nurin për shembull. Çfarë? Po s'ke se ti Nurit ça i the mbrëm, parmbrëm i the të kam, e tani, o kamera, unë tani këtë e kam, po, e kam super konsiderat, po patjetër. Pusho, pusho. Ku e pat? Tani mbasi muajve? Po, mbasi muaj, po. Po, atëherë të ka lindur konsiderata midis interesit. Interesi janë miq njerëzit tuaj të përbashkët. Personalisht për atë jo, nuk vjen. Për Zotin jo, se unë e di se çfarë është ajo, unë e di. E kupton, e di se kush është ajo. Do ne ta mbyllni këtë? Ti vazhdon të përfshish persona të tjerë në debatin një me një që kemi ne me njëri tjetrin. O ç'një me një kemi një. Unë s'kam debat me ty, ke ti me mua. Ke ti në ku? Dëgjo ma tregohu i përgjegjshëm bëje një debat tamam. Ke ti me mua, s'kam unë me ty. Noku, mu më thonë nona. Po ç'nona, nona ti. Nona. Po ik o ik nona, s'ke lidhje ti. The realest. Yeah, man. Nona, man. Nona. S'ke lidhje ti. S'ke lidhje ti, s'di ça thua. Mm -hmm. Ik, shiko, kap këndin e Elbarit, atje janë rregull. Nona. E, që më kanë zonë taksirot. Jo, më lëri s'ka pse të bëj taksirati. O, zot. Pse të bëj taksirati? Jemi tu e bo të njëjtin muhabet që prej dje. Si? Prej dje jemi tu bo të njëjtin muhabet. Edhe s'po bini n'as njonin që aty ku po doni. Po unë s'du me dalë me asnjë lloj veni. Se të gjitha gjonat janë pa me kamerë, nuk du me dalë fare me asnjë lloj veni. Jeni tu e bo të njëjtin muhabet, more. Po, fare, po, lodhi më. Ra në gropën që ka dash me bo vetë, herën e kalume kur ishim te Fakiri, unë, Kejsi, edhe Andueli, vite këtu, bote, deshte me frymzu, godite fort, bjeri fort, po. Bjeri fort. Pa, lyf, pa. Me i dëmtu tjerët. Ti e lyf, pa. Hajde, Andrea, hajde. Welcome. Hajde në realitet. Reality show. Po gropat që ja ke bo vetes, aty do bish. Më vjen shumë keq. Unë ça kam bërë, i kam mbuluar, tek, i kam kry misionet e mia. Ça kam nis? E kupton? Po ik, të i gjumë aty. Atë që di të bësh më mirë. Bjeri fort, bjeri fort. Te bëhet qefi, jam kupton me fut tjerët. Po, po. Lojën sherr gjasme. Kuptove, ka qejf se bo si regjizor, është kështu si si skenarist. Më lum. Ke inati? Bëj ti, pse s'e bën ti? Bën si Pse s'e bën ti? O rrit bjen anës me firmë dore edhe duke fjenë gjumë. S'ja ke Bëje. fare lojën time. Bëje. Ti s'di me e lyt këtë lojë. Për ça ke ardhë këtu ti? Do vi, do vi moment, se kjo nuk është përplasje e imja dhe e jotja. Se s'është përplasje fare. Do vi. Vetëm ti nuk di me del aty ku mendoj unë. Në mënyrë qytetare duhesh me debatu. Dëgjo, ta mbyll këtë unë? Hë? Ma jep që ka shishen ujit atje. Është e imja, pse? A ka? A e don? Po. Okej. Këto po t'i lë këtu. Bëra me djersë duke punuar këtu. Mirë ti që e smur, po ky. S'i shkon mendja të pastroj. Wow, brek të sheshit. Brek të sheshit. Tashi do ta do laj ato enët, ta bëj kafe për kokërr të qefit tim. Ma bëj edhe mu. Edhe. A ta bëj unë kafen. Hë? Disa t'i laj shenti. Okej. Bëj kafen, po e marr dhe filxhanin, filloj kafe. A do kafe pastaj? A ke filxhanin? A do pa sheqer? A me sheqer? Po udhi për të tres. Jo, mërse, Nëse do pa sheqer, bëja veç. Që që e pen ti, për qef tonin? Po jo pa sheqer, pi më pak se kafe turke s'pijet pa sheqer, pa sheqer. Okej, pak kafe, ti sheqer. Shumë dhe. S'ka problem. Qa të bëjmë tjetër? Dhe më dhe se s'ke pse lu mençave fare, se s'është, nuk është debati jot në zemra. Jo, mërë zërë, unë s'plas, s'është debati im, bëni që doni ju. Jam në rregull me dytë. Bile se vlerësoj shumë që nuk ke, nuk është okej fare. Ja, fare. S'më takon fare me hinë këtë muhabetin e ju. Kjo pra është qytetaria, normal, se s'duhesh me pa tjetër. Pra të futem unë këtë muhabet? Unë, oh. Unë, dëshira jam është me gjetë paqe ju. Nëse s'gjeni paqe, jeni, jeni shumë të mdhaj me zgjedh punë të juve. Kjo botë është një gjë që nuk e kam nis unë. Do po, ta po, kuptosh po. kaq. Po edhe tash do të thosh mos e bëra unë se doja të E kam mësu përmendsh ma vete. Po tash A të më thosh ti mos e bëra se dua të zgjoja. Ku mjafti më të dashka me zgju? Po se çelutari ti që do me zgju mua, ti duhesh me fitu valla. Apo jo? Shtu është, po. Po jo, va, të janë gënjeshtra apo? Secili do me dalë dikun. Secili do me dalë i mirë për vete, po... Po, pra, bravo. Aq. Kurse ke, se ke. Ka gjithë ato veti të mira, ama këta se ka. Çdo sen, kallzon kohën e vet. Absolutisht po. Kështu që... Absolutisht po. Pavarësisht sa lufton ti me vetën, kur s'do personi ta kuptoj. Absolutisht po. A do i lash ato gota? Të kafës. Po do e bëj kafën. A po, e kam dhe këtë, ja, po i laj të gjitha. Ja, se marova. Marrë të gjitha. Për Aman, a ki perëndi me ndalu atë lloj robi. Edhe? A ki perëndi dhe me ndalu atë lloj robi. Është e rrezikshme zjarri të rëcik. Ai bukat e zjarrit brenda. Që ato janë kur arrin në një nxehtësi shpërthejnë vetë vetiu. Të duhet e xhevzja, më zemër. Prit se të duhet e xhevzeja. Jo, leme mos, leme se shplaj. Leme mos, po. A dhe pak të lejtë. Unë sa hy, sa hy këtu, ai filmi horror që del ai gjarpri prej, prej poshtë. Jo, ti thjesht sa herë të më shkarkoj. Po, po, e po. Para. Po. Prit zemra, prit se i bjem atje i fshim gjithë. Ama që xhezvet. Po, xhezvet. Bravo. Bravo. Ma në shëlli këtu. Se ta marrë dhe filxhanin tim se e kam aty lartë. Jo, të të ale është. Jo, ma e kam të lartë, e kam të lamë, za. Ah. Është okej, ai t'i laj për të vetët, po... Po, e di, për suti. Mi jap. Brenda. Mi jap, moj. Po, e të brenda. Po jo më se të pim cigare, hajde këtu se... Po u mërzita më i mrena. Ça don ti? Filxhanat. Banje. Ej, dëgjo mua, po vazhdoj kështu. Hidhi kafe dhe sheqerin, brother. Prit më prit, avash. Thash se do me bo ndryshe. Ha me din që nuk i shkon me mua, hem mundohet nxjeri të justifikoj tema kot. Unë tu, tu me ditë që unë s'le përgjigje. Thjesht ke drejt ti thuash mos më fol mo, edhe kaq, edhe ai edhe ti. Po don më, don e flet, se s'ka ç'a bën. Mirë më edhe ti po fol. Po në qoftë se ai flet po? Edhe ai po fol, edhe ti po fol. Në qoftë se ai më flet po, me kthej përgjigje. Që unë gojën me lesh se kam. Ha. Se mos me fole, a e di ça bëhet? E, dëgjo, e, ne e pam se e kishte frikë edhe, s'kishte argument, s'ka forcë, s'ka kështu, s'ka ashtu. Del atje në prime, e kupton? Sikur unë s'di, E, sa e menoni ju këtë prime? Po normali, sepse shumë kushi... Unë një javën e kalume, premten s'dola fare në prime edhe... Po, edhe unë pa ashtu. E. Secili e ka kohën e vet, o... Pikërisht, pikërisht, pikërisht. Për prime. Bravo. Se po fillova me bo në intriga këtu për me dalë në prime. Po s'ke nevoj se të vjen historia vetë. Po, po. Të vjen rrjedha vetë. A kupton? Edhe unë s'e kam mendu kurrë që do të bëhet pjesa e familjes sime, të vjen vlog këtu, në fillim sidomos. Po. Po. Thjesht unë kisha pas qef me pa në prime gjona ma shumë, si për shembull historia e e Randit, historia e... Po të jepen në prime ato. Të mësoj për juve ma shumë se ju këtu s'folni jo. A ke pyt? Të nisa me të pyt për ty, ça bën ti, ça? Tregova. Tregove një sy hap, një sy çel. Po e gjete momentin ma të keq, ore. Okej, mundesh me jo, thanë, Andre. Se gënjen, se gënjen. Thuj kështu. Pre, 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 Andre, hajde dalim aty diku a këtu a ne Prit, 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 unë isha tu folë dhe ça më the ti mu, o, po më zë gjumi. Edhe ndalova ma beti. Jo, unë thashë, po më zë gjumi, po zë gjumi s'më zuri. Ndejta për respektat. Jo, mërë se ti e ndalum në ma beti, unë s'kam që me tregu se historinë teme ti e ke pa. Unë s'kam nevojë me... Kam pa vetëm atë pjesë, por... S'kam nevojë me përsërit. Përditshmëria jote, si ngrihesh, Përditshmëria ime, çohna në mëngjes, çohna në Punët që ke ndruar, sa punë ke ndruar, si je gjendur, rroga jote e parë, ndjesia, pagesa, këto, ja, këto, me të flasim ne se s'do në gjithë, ose ma, s'do kalojmë pengjil per këtu. Mirë, se kam ndru shumë punë edhe unë të thash, në momentin që unë e lash gazetarinë, fillova me një punë që është me një mall që ka qenë rroga shumë e vogël. Thjesht ta gjej veten me punu 8 orë. Nuk e nuk nuk du me punu me një punë që të shfrytëzoj njerëz për për lek. Po ma ke thënë ti më këtë. A? Ma ke thënë ti më këtë. Po, po. Thjesht e kam kallzu historinë e teme. S'du me përsërit 100 herë. Ti s'ke për të tregu mes darkës tavolinën kur kur kemi gjithë dhe E keni po gjithë aty që kam shprehë që. Kam dalë. S'kam dy prind, jetën e kam pas shumë të vështirë, alo e kam ashtu se e mendoj që s'ka njerëz të mirë. Funda fundit këto dro, këto që më vinë mu një person nër 100 veta ka vërtetu që jam njeri që t'i kam thanë gjanat edhe vazhdoj t'i, t'i bëj vepra se unë flas shumë shlira, të tham ty që të kam shumë xhan, të kam shumë zemër, po veprat ku janë?